Pohi që atë telefonin adora se më plase, më plase! Qar ke mota që qar meresh me muati? Zere si kur jam në banjun, me ka do flisi. Po, lere, lere telefonin, hajde më ndimoj, se mirë ti nuk ndimon. Po, Gjesi, i thash që në pikë të mëngjezit, këto plerat këtu i thash, mi iq, e di qa kështë e bet, i kështë e futur në do lapë të gjitha. I lem ratash se si jam mirë, po të them, lem ratash të luar. I re më falj. Hej, qa po ben një? O, që ko kush po pastron kje? E, po pastroj, po pastroj. Shiko, po, shiko. Qa tash unë mëngjez, a tash i qi plerat, pse kështë e futur në do lapë, e? Gol! Gol! Si gole? Gol! Gol, o vla, qësi gol, gol, ne ma dore. Qa, ben gol zoshte? Gol. Gol, mo, se ne gali më tregon zoshte. Ne gali, po ti se që po luaje me zoshe. Prap me këto tje, po këto si kur imbylli njëre dirama. Po, e, imbylli. Po, imbylli Edi, po japi Olci. Olci? Kush është Olcia? Olci Big Brotheri, ti shoqi Noches. Wuuu, asa që kështë e shqipojnë? Po, qa du të të e buna, ta që mua beti gjatë. Hajde, noqe, hajde. E mi shumë ishtë ajo noqe. Do mos bëhet ja oqin golin, mo në shmenda. Der, der, a thot kjo. Mos e apet jetë. Do mos oqin golin se ne gali të tamë. Jetë. Wuuu! Qa ke? Pronari. Nari. Pronari, që të më nari, po. Pronari. Vite ka të ka atyri. Nari. Qa bërë të mirë? Qa bërë të mirë? Si e ka lorë? Mirë, si e ti. Hajde më lidhë një gjithu, hajde gjithu. Lidhë këtu ti, po thot kjo. Ja, më lodhëm. E gjatë që. A ka mundësi të mirë me qika të legete? Ka mundësi fare. E shumë qunë i keqë ti, vaj. Ush, jo, jo. Djali keqë është e kemi diskutuar. Ta ti e qunë i keqë. Mo qunë i keqë? Lele. Mo e vesh o lepër. Jo e vërë. Mos ja vërë atë. Po jo e unë po pastroj e që një unë qunë i keqë. Lele ta shumë se... Urgent, unë du legët se kam një halë. Po unë kam tre halë edhe dy teze s'po them as gjatë, pas ke një halë. Mi, shumë. Unë kam 4 gjatë halë në Angli. Ja ku është ti. Mus ka njëri a shtjeti të rëfshati. Ka të rëfshati. Shoti mirë të thotë që. Dhe shi, unë kam i problem serios, unë fejoj gocën, va. Po mire ti kure ke problem, mos e fejo fare. Ma e shpi. Se ti, ti e ke dhe gocën e re. Po ti nga e ditje. Nga e ditje. Po pse nga e di unë, buta le një njëve, po ne s'kemi lehte apim, po thoi një këtë re edhe. Mirë thotë. Në gjodhe. A e që këtu. Po, i unë. Në gjodhe shim. Në thuaj. Se ti më duke që edhe qunë i mirë. Se plakun ta dhe njovën. Plaku jo dhe që ime mështetja. A, jo, është mamja jo. Papi, papi, papi. Papi, papi, që pesha kaki. Jo, mamja është e kam përstore, unë të qarë këtë dite. Dhe shi unë me ato leket, do bje fuston. Do morë këngëtar. Shite në këngëtar? Do paguj, e? Qa thot gjoj, nuk shite mune, për kohë këtime. Nuk shite, nuk shite në këngëtar. Jo, jo, unë e këngëtarët fare, gjoj. Një sekundë. Një sekundë, ti më më të folë. Një sekundë, një sekundë. Duhet me morë lek për lokalin. Po problemi e shim duhet një këngëtar shumë i mirë. Gjagji, po sigur të ta silim ne këngëtari? Qa këngëtari do gjesh tje? Petrit Lullon. Jo, jo, se me 5.000 euro Petrit Lullon. O jo, vese është Petrit Alibalja, ju shtitës gjagji. Të shi njënë, që rëndësi e ka... Po mire, me që ti e do me 1.000 euro, të të silim të shakun tonë? Jo... Se kënoti? Po, po! Si o s'këndon ajo? Po, këndoj unë. Po, këndon. Për zot, e disa mirë këndon ky? Këndon me shpirt, po të them, po patru. Me trurin e ka patru. Shpirt, po, e këndarë. Po, këndoj. Shumë, bravo. Po, më këndoj vetëm në përdisko. Jo, këshumë. E kërkojnë shumë. E disa e kërkonja ishte në Itali, ka një javë që... Në Itali? Jo, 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 jo. Qari? Jo e në Itali, më kërkuan ata, po s'më morën mua. Po mirëve, po në Greqi... Në Greqi? Brenda, në ati në Brenda. Në koncerti që... Që a thonë një, ku kam dalë në njëri a shtetit, unë e pse gënjë një këbirë në bëtë? Nuk arën si, nuk arën si. Dëgjot, ashtë, dëgjot. Kure ke si datë? Unë e ko me datë 4. Në datë 4 jam mizen unë. Se? Hajde i qikë të... Se po bëja shakaj, se kështu bëjnë ta vipa të shtetë. Ju orë dhe i bosh kongë, i orke për të bë umor, d'akorde? Umor, mirë. I e bregu? Po. Bësh. D'akorde? Qaqi, apo i sikë. Qaqi, di gjotë ashtë që ta mbyllim do me. Po. Ti e kishe në datë? Në datë 4. Datë 4, gjeshtin e ka tje. Shumë i mbregu. Miri ka parë. Una është në 500 euro ka parë duan. Do me dhenë që ta keshë si datë sikët. Ore, unë e le dhe pa lejtë, po vjen tjetëri e kërkonë. Një gjokdo, se plaku jo të mjefëmu. Thuj plaku të tate, di që e komë 500 euro. Pa i ti me më ka fërën. Përse të tregonë a i dy. Ka e ke 500 euro? Po, mjë dhe ti e o klysh i vogël, o klysh.
Lere, mos ti avea reaktive. E, një gjë të që. Unë euro nuk i kom, lek shqiptare, do? Po, ti e? Na, ma e numëroj sa tjera. Unë ti numëroj, unë ti numëroj lekët. Po i numëroj, ose frika mund. Hale, në dojnë një të. Numëroj ato... Sa ta shupë, sa e më thuj. Sho, gjagji. Numëroj. Do të ndjerë unë fejesën... Po këte palacën e vogët... Lere, opa, po! Ma shte të kohë këtë ndërë. I këse s'kam për me t'ju ndërë. Baj, me! Ore, gjagji, pse? Baj, me! Moso, lere, ta shi shteko. Baj, me! Me prejkë muaj me dorë. Baj, me! Gjagji, baj, me! Këtë ndërë, po sëmë. Rosh, se ti e quni mi, e quni shoku ti. Ta shi më thuaj mua pse ke ardhur që ta mbyllim si mua bet. E... Të shi urgjend ato lekët e qeras. Lekët e qeras, jepi qik lekët e qeras e për mëngjen. Dhe të thajnë për gjatë që në fillim, ta në ndje shumë keqë. Jepi. Uj drita. Internetin e paguajnë vetë neve, kështu që... Në regull. Jene regull. Të shi me datë... Me datë 4... 4. Do jesh aty, d'akord? Ashtë e vdek. Pa problem. Ndon kjo e kjo është njëherë. Ashtë e vdek. Se e qunë të mëmë të dirën. Falemderi shumë. Po që më petë? Mbajin qik të të janari t'i vla? E, dhe t'i më të bërë bërë. Po që më petë? Qar ke ti ma? Qar ke ti? Qar ke ti ma? Qa ti këndoj unë atje? Qa ti këndoj? Qa ti këndoj? Këndoj atë? O, një zeti pisë gërësheta, ti Po ku e di unë të këngë në? Po ti zdo besh as gjë, do numërosh gërshetat, 1, 2, 3, 4... Po e kudala, se me ndonë. Edhe po s'dole 25, 24, s'ka gjë. Po janë ka prova në mirimin unë, e 5 kishka jaj... E po që ti ka brejik në koha se feje, se ashtuaj atu jemi ne... Ka e si gjithë këngëtare, të ndoj nga 2-3 erë të njajtë në këngë. E gjithë unë këdo këndoje. Qa të të nëshë? O, shëmbale në tina...